Aktivistët e opozitës siriane kanë thënë se forcët e sigurisë kanë shtënë drejt Homsit me mortaja dhe armë të rënda zjarri. Ata kanë folur për luftime edhe në qytetin Aleppo, ndonse raportet nuk kanë mundur të verifikohen në mënyrë të pavarur. Dhuna vjen vetëm një ditë pasi Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara ka miratuar unanimisht rezolutën e cila parashet vendosjen një misioni pritje vëzhguesish në Siri për të monitoruar ampushimin. Ky i fundit pjesë e planit për paqe të dërguarit ndërkombëtar për Sirin Kofi Annan ka hyrë në fuqi më 12 prill. Ampushimi është përpjekje për të dhënë fund konfliktit 13 muajsh ndërmjet qeverisë së presidentit Bashar al-Assad dhe kryengritësve antiqeveritar, i cili ka lënë të vrarë 10.000 persona.